Dhe për të folur për këtë zhvillim shumë të rëndësishëm në botën sportive atë tenisit, kam studio kolegun Enrico Gabaj. Gabaj, kënë si të kemë studio? Simi, përshëndetje. Dhe në lidhje Skype kemi Arjan Bakalli nga Shoqata e Tenisit Tirana. Arjan, kënë si të kemë në këtë bisedë bashkë me kolegun Gabaj? Mirëmbrëma, mirëmbrëma. A u mbyll epoka Djokovic? Kjo është pyetja që bën gjithashtu. Në fakt, kësaj i bëri një paraprit Djokovic në konferencë për shtyp, sepse tha kjo nuk është ndeshja, më thënë nuk është fundi, nuk është fillimi i fundit. Pra, ishte thjesht, ishte e mohoi pra i gjë të tillë, megjithëse nuk preashtohet, por po jo, përveç mohimit jam dakord, deri po për ty si ekspert, si njohësh më mirë, a mendon që tashmë ka nisur fundi, se edhe mosha bën veten, duhet thënë disa gjëra. Ka diçka. Tenisi është shumë lojë psikologjike, po mbi të gjitha unë me çka kuptoj tani është tamam garë me makina. Dhe Grand Slamet janë gara serioze me best of 3, që mund shkoj edhe në 5 sete, dhe duke qenë koshient për këtë, ti kur ndesh një lojtarë si Sinner, që po lund tenisin më të mirë nga të gjithë tenistët, realisht tani mund të them sot me plot gojë këtë, edhe thjesht po e mendoja tani që po e flisja, dhe por është totalisht e vërtet, tenisi më i mirë i gjithë, le të themi, fund vitit 2023 dhe fillim vitit 2024, për nga niveli tenisit që po tregon, për nga pjekuria që po tregon si lojtar, dhe është bërë thjesht ekzemplar, po tenisi ka të bëjë me nivelin e tenisit, Djokovic i bile vete ka thënë të, por ai që bën diferencën është ai që arrit mbaj një nivel shumë të lartë për një kohë shumë gjatë. Dhe kjo është ka ndodhë në Grand Slam-e dhe jom kot në finale kemi Medvedevin, që është një tipar tjetër lojtari, por është pikërisht lojtari që nuk lën top pat kthy në fush shahisti i tenisit, le të themi. Pra teknikisht me pa Medvedevin është një çik qesharak në ato që janë standarde teknike në tenis, forehand, backhand, se shërbimi është më okay nga goditjet, por efikasiteti i shpërndarjes topave është alucinant. Ndërsa Sinner, në të njëjtën kohë, është tenisi modern për excellence, se shoh dhe Zverevin tani, po. Duhet kishte që Zverevi para disa viteve, po Zverevi nuk tregoi, dhe është Sinneri që po e tregon këtë tenisin modern, që është i, pra, më i gjatë se këto që kanë qenë deri tani 1.86, 1.88 që është Djoko, Nadal dhe Djokovic, këta janë mbi 1.90 dhe këta janë ata të cilët luajnë fort, backhand, forehand, nuk kanë ndryshim. Dhe tani jap drejt mbretit Federer kur tha para një ndeshje që ka bërë me Sinner para 3 vitesh, që çfarë mendon për këtë të ri italian, tha kam luajt shpesh me te jemi stërvit dhe ai nuk ka fare diferencë nga forehand, backhand, janë të dyja një lloj. Dhe realisht Sinner tani këtë po e bën në konsistencë dhe ajo që bëri më shumë diferencën e shpjegon trajnerët e tij ishte taktika që këto ndoqën bas Wimbledonit. Në Wimbledon, basi Sinner po fitonte 2-0, Djoko ju rikthy dhe u bë 3-2. Dhe këto tha ne që më saj neshe ulëm dhe reflektum e vun dhe Sinner, si më thënë, përballë dhe faktet dhe thamë që ky dy setet e para, si më thënë, ka i ritëm të avasht, po pastaj i rikthehet dhe strategjia kjo ishte me qenë shumë agresiv që në fillim dhe me rujt atë konstant në set 3 dhe 4. A i dhe setin e 3 nuk e meritoj, si në rrhumi një set point në shërbim Djokovicit, një forehand qesharak, po ta shifti, unforced error shumë qesharak për është tjesht që ndodhin, a kupto? Dhe për ndryshe u rikthyn set 4 me shumë seriozitet dhe po lunte nuk di çfarë them, është po bën Djokovicin, le të themi. E kuptoj, por Arjan, duke ndalur tek përballja, Gabe, nëse ke pyetje për Arjanin mund të ndryhysh. Jo. Po. Jo, po, më pëlqeu pyetja që u bët që a ka mbaruar epoka e Djokovic. Në mendimin tim personal tani me asnjëoj edhe natyrisht nuk duhet të shtoj asgjë asaj që tha dhe Bakalli, por që unë vetë nuk e prisja një eliminim të Djokovic. Domethënë ndeshja ishte shumë më shpejt dhe në momentet kur po vijan punë më tepër më deshë të ndiqja për ballin e dytë, jam habitur në humbjen e Djokovic, ose ndoshta un kam një mbivlerësim ose një vlerësim më tepër për Djokovic, ndoshta duke parë këtu edhe atë çka dha edhe në vitin që lan pas, por
nuk e prisja një eliminim në ndeshje ndaj Sinner, jo për nënvlerësuar këtë të fundit, por duke qenë se edhe në një para, mund të mi një para prezantim, për para kësa ndeshje, ishin publikuar 5 favoritët kryesor, dhe ndërta ishte Djokovic, nëse zgaboj Sinner, Medvedev, dhe duhet ishte kënë qenë dhe 2 tenisë të tjerë, por pra paka shumë jemi në ato parashikimet e bëra para nisjes së kompeticionit. Tani normalisht dikush do e fitoj, sepse nuk besoj se me Djokovic e ka ndarë mendjen të fitoj gjithë kompeticionet apo dikush tjetër. A janë ti e prisje të mposhtje të Djokovic? Jo, ishte e papritur, se unë nuk fola për Djokovic, se nuk e se skema që atë Djokovic, këto 3 vitet e fundit, që pas pandemis ka tregu që është më shumë robot se njëri. Edhe roboti gabon, ndoshta më pak se çka gabua ai këto 3 vite. Nuk du ta marr fare në diskutim, Djokovic është janë gjithë tenistët e tjerë, Djokovic është një është veç dhe vetëm se tenisi është, më thënë, nuk është histori, është realitet dhe realiteti po flet për Sinner të fund 2023 dhe 2024, po finalja nesër është shumë e vështirë. Ja këtu doja, për këtë doja ta mbyllë, doja një parashikim nga ty për finalen. Jo, finalja un nuk di ç'të them, unë për kënaqësinë time do doja një 5 sete tenis siç mund t'japin Medvedev dhe Sinner dhe kam përshtypjen do jetë goxha intensive, por është Sinner ka finalen e parë, Medvedev ka finalen e tretë të Australian Open që i ka humbur dytë parat, pra është shumë delikate, edhe ai ka përgjegjësi, po nga intervistat që pashtë atyre, kam përshtypjen do jetë luftë. Vetëm kaq mund. Okej. Se du ta shijoj, nuk mund t'i heqë asgjë te. Jo, patjetër. Patjetër. Aty ta dy e kanë merituar finalen totalisht sepse tenisi nuk luhet me histori, luhet ndeshja e ditës dhe varet si e zgjua ditë. Për shembull Djokovic ishte i shpërfytyrum, nuk mund thoje që është Djokovic krejt pa balancë, krejt. Ishte nuk ishte fare. Nuk ishte ai. Pash dhe highlighted për të kuptu që që ndodhi, a kupto se s'kishte kuptim, se mirë që humbi, se mund të humbësh, por humbi në e u dorzu, dy setet e para, ishte Sinner shumë dominant, ishte shumë e çuditshme për të thënë vërtet. Okej, Arjan Bagadhe, shumë faleminderit, kënaqësi të kishën të bisedë, turoj një fundjavë sa më të mbarë, për të shihim të dielën në orën 9, mos gaboj, është finale, kështu që të gjithë aty për të ndjekur. Faleminderit shumë. Ndërkohë, do vijoj bisedën me kolegun Gabaj, po duhet ndalmi një ngjarje shumë interesante, pasi përballja mes Anderletit dhe Genkut u luajt në 23 dhjetor, do të përsëritet. Kjo për shkak të një gabimi të gjyqtarit që ndikoi drejt për drejt rezultatin e ndeshjes. Sistemi VAR ka humbur betejën e parë me futbollin, pas një gjyqi i cili do të sjellë shumë reagime në botën e këtij sporti. Gjithçka lidhet me përballjen mes Anderlecht dhe Genk e luajtur më 23 dhjetor, e fituar nga vendasit me përmbysje me rezultatin 2-1. Shkak është bërë një episod, do të cilin gjyqtari i sfidës, Nathan Verbommen, veproi në mënyrë të gabuar në përputhje me rregulloren e sistemit VAR dhe futbollit. Në minutën e 23, ekipi Genk ekzekuton një penalti, por gjatë momentit të gjuajtjes, njëri prej lojtarëve të skuadrës hyri brenda zonës së rreptësisë. Diçka e tillë nuk lejohet e në rast të tillë penaltia duhet të rikthehet për ekzekutim. Gjatë këtij episodi të ndeshjes, Heinen goditi nga 11 metra dhe gjuajtja e tij u prit nga portieri, ndërsa topi u kthye u godit sërish nga sulmuesi Sor, duke u kthyer në gol. Ky i fundit hyri brenda zonës së rreptësisë përpara goditjes së penaltisë, ndaj goli i tij nuk vleu. Në një moment kur gjuajtja duhet të rikryhej, gjyqtari Verbommen anulloi golin dhe vijoi ndeshje në shifrat 0-0. Për këtë episod, skuadra e Genk u drejtua këshillit disiplinor, i cili vendosi që ndeshja të riluhet, ndërsa rezultati i dhjetorit të shbëhet. Gabaj, çfarë ndoseshi? Kjo, jo, di cila është më interesante, ja besoj thimi që tani u jep drejt gjitha skuadrave që të në një farë mënyre jo të zhvillojnë një kryengritje, por që të reagojnë për atë çka dhe gabimet e sistemit VAR, por këtu më tepër se gabimi i VAR-it që normalisht unë kam cilësuar si një lloj gjyqi për faktin se është hera e parë në të cilën sistemi i VAR në një farë mënyre i merr të gjitha ato çka ty nevojitet. Edhe pse mendoj se i përsëritja ndeshjes nuk do thotë që Genku do fitoj, sepse kur ndeshja është luajtur në dhjetor, ishte skuadra e Genkut që shënoi. Dhe bukura thimi e dim të gjithë që natyrisht një gjyqtar është ai që ka përgatitjen më të lartë dhe është ai që ka gjithë të drejtën për të vendosur gjyqësinë në ndeshje. Ishte një moment në cilin Genku ekzekutoi një penalti. Njëri nga lojtarët e penaltia u gjuajt dhe e ka humbur lojtari që ekzekutoi, por topi u rikthye.
dhe me të drejtë e goditi një futbollist tjetër i Gengut dhe e shënoi. Por lojtari që e goditi i kishte hyrë brenda zonës së rreptësisë përpara se shoku i tij skuadrës të gjuante 11 metrashin dhe në këtë rast anulohet goli apo anulohet edhe sikur të mos ishte shënuar penaltia duhet të rikthej. Kjo ishte ideja dhe gjyqtari me një vendim totalisht të çuditshëm e lejoi si një goditje të lirë dhe u bëri thirrje skuadrave të vijonin lojën. Gjë që të paktën aq kohë sa un kam që shoh futboll dhe nuk jam pak mendoj si vite, nuk ka ndodhur ndonjëherë që një gjyqtar në rast të tillë të vijojë ndeshjen pa përsëritur penaltin. Kështu që më njëherë që në datën 24, nëse zgaboj, 10 orë, një ditë pas ndeshjes, skuadra e Genkut ka bërë një kërkesë për riluajtjen e saj dhe më vjen shumë mirë që dje i është kryer një përgjigje pozitive nga Komisioni i Disiplinës. Do të luhet, por jo ndoshta jo për t'i dhënë diçka apo të dalë Genku fitues, por dal futbolli, sepse besoj do të jetë diçka që të gjitha skuadrat do ta tentojnë. Po të kthehemi pak në kohë, javë më parë Liverpooli mposhtej me një gabim të gjyqtarit nga Tottenhami nëse zgaboj apo ka barazuar, por ishte një ndeshje në cilën Jurgen Klopp doli i hapur kundër gjykimit dhe sistemi i VAR dhe gabimet që u bën në atë përballje. Bëri buj në gjithë Anglinë dhe në gjithë Europën ai gabimi i gjyqtarit, nuk u riluajt ndeshja, vendimi u morë që të kishte një dënim thjesht me pezullim për dy ndeshje të arbitrave, por diçka e tillë besoj i shkon shumë futbollit. Urojmë që të mos ketë probleme të tilla, ju besoj keni parë dhe atë që ka ndodhi ku një gjyqtar mbetej anonim në Serie A tregoi se sa shumë gabime kishte VAR-i. Ne këtu e kemi diskutuar në studion tuaj që habiteshim të gjithë se si në Itali gjykimi është në një niveli skandaloz. Por kjo jo për shkak të paaftësisë, jo për shkak të gabimeve njerëzore, por për shkak të një sistemi që i gjithë funksiononte në mënyrë të kundërt, në mënyrë të gabuar, ku dhe vetë gjyqtari thoshte që të gjithë arbitrat që drejtojnë në mënyrën më fair, më të drejtë dhe më të saktë një ndeshje janë ata që marrin më pak në vijim, sepse siç e dini janë honorare do t'i themi ne, janë gjyqtarët paguhen mbas të ndeshjeve. Dhe ai me performancën më të mirë në fushë është ai që vlerësohet më pak dhe ai që ishte më i bindur i sistemit, ishte ai që ishte më i respektuar. Ndaj kjo an besoj përjashtohet sepse është një sistem që ka shumë probleme, gjithçka është e stisur, por për këtë që ka ndodhur tek dhe kërkesën e Genkut më vjen mirë që është planuar. Pyetja që kanë bërë gjithë shqiptarët nga këtë javë fundi ka qenë a gjetët bileta. Dije materiali dhe rikthehemi në studio. Sigurimi një bilete për kampionatin evropian është thuajse një mision i pamundur për tifozët kuqezit të cilët kanë marrë një tjetër zhgënjim nga UEFA. Përgjatë sejntes, nëpërmjet një emaili, Qeveria Evropiane e Futbollit ka komunikuar përgjigjet për aplikimet e bëra, ku për tifozët shqiptar përgjigjet kanë qenë negative. Shkak për këtë refuzim, sipas UEFA-s është bërë numri i lartë i aplikimeve, i cili arrin shifrën e 30 milionëve. Në këtë situatë, gjasat për sigurimin e një bilete janë të pakta. Të gjithë tifozët të cilët kanë aplikuar mund të kontrollojnë përgjigjet e tyre edhe në portalin e UEFA-s, aty ku shkruhet se faza e përzgjedhjes tani më ka përfunduar. Fatlumët do mund të vijojnë më tej për të kryer pagesën, ndërsa çmimet nisin nga 30 deri në 400 euro për një bilet. Shansi i vetëm ku mund të përfitojë një tifoz i pakualifikuar është vetëm në momentet ku njëri prej fituesve vonon kryerjen e pagesës, por kjo pak gjasa ka të ndodhë. Duket se pjesa më e madhe e tifozëve fitues janë ata të vendit organizator, pra Gjermanisë, edhe pse UEFA nuk ka konfirmuar shifra fikse sa i përket shpërndarjes. Kujtojmë se Shqipëria është shortuar në grupin B me Kroacinë, Italinë dhe Spanjën. Aventura e kuqezimve në finalet e kompeticionit do të nisë më 15 qershor ndaj Italisë në Dortmund, 4 ditë më pas ndaj Kroacisë në Hamburg dhe ndeshja e tretë ndaj Spanjës në Düsseldorf më 24 qershor. Sa lisa i bashkojmë dhe unë me refuzimet e biletave si shumë shqiptar tjerë. Ja vaj, çfarë ndodh tashmë? Besoj se duhet prisni thimi, unë uroj që t'ju vi radha edhe juve personalisht duke qenë se Okej, paktën jo, e mira është që të jemi në rregull me veten në mënyrë që edhe unë them të vërtetën, unë nuk aplikova fare për të bërë bilet. Unë e kam përmendur disa herë, në fakt nuk është se fati më mbështet në këto gjëra që lidhen me sportin, në lotarit sportive, kështu që preferova të mos aplikoj dhe në blerjen e biletës për faktin se edhe duke lexuar vazhdimisht, por edhe ditën e djeshme që në fakt bëri buj. Po mund të themi në mediat shqiptare, ti mi realist në mediat shqiptare, kjo për faktin se miqtë tanë, sigurisht, po, kemi dhe pak me qejf, por miqtë tanë cilët na kanë marrë telefon, nuk kemi marrë bileta dhe nuk janë të pak, mua më bën abi në fakt miq që jetojnë në Gjermani me rregulla normalisht me leta, nuk e di si kanë aplikuar thimi, por më kanë ardhur dhe mesazhe të cilat u ishte aplikuar në gjuhën gjermane, natyrisht u ishte aprovuar. Ndjes aplikimi bër, kërkesat për bileta, unë mendoj se ne
mund të kemi gabuar dhe në mënyrë se si kemi abdikuar. Jo, nuk e fare si gabuar. Shiko, shumë e thjeshtë. Thimi, ku je tifoz i Shqipërisë? Po, kjo është. Sa bileta, jo, në cila ndeshje keni aplikuar ju personalisht? Në ndeshjet e Shqipërisë, në tre ndeshje të Shqipërisë. Po, patjetër. Po, tani mendoni ju se UEFA ose edhe ju vet për të ecur pak me logjik, do të zgjidhni një tifoz që ka aplikuar për të marrë biletat në të gjitha ndeshjet apo do merrni do zgjidhni tre tifoz për nga një secilë ndeshje? Shorti i hitet dhe ti nuk fiton në tre ndeshje. Ti mund të fitosh vetëm njëra. Mund të fitosh dy ose tre. Ti aplikon për tre. Ti mund të aplikosh për të 64 ndeshje, sa ndeshje në European dhe ti mund të jesh fitues ose për një ose për gjitha ose për 10. Pra, nuk është thonë që ti del më një herë fitues për të treja. Jo, më un kam. Kishe pjesa. Pra ti mund të aplikon për tre, por del fitues për një, për dy, për tre. Po kam idenë sepse është marrë në tërësi thimi dhe okay, kërkesa juaj për të gjitha ndeshjet në një farë mënyrë un besoj tani nuk e dim ne 30 milion aplikime besoj se janë shumë dhe shumë e vështirë, paktën në një justifikim do ta cilësoja un, por me të drejtë UEFA thoshte ka përfunduar faza e përzgjedhjes, megjithse ka nga ata persona të cilët mendojnë do të presin fundin e muajit janar, ne gjithashtu do të shohim atë kur jetë më zyrtare, por thoshte jo, që ka zyrtare, përfunduar zyrtare, nuk ka përfunduar perioda e përzgjedhjes dhe 30 janar bëhet pagesa. Po, për gjithë fazi për ata që kanë fituar, pastaj kjo ka përfunduar. Pastaj është ajo që ti the edhe në kronik që mund të ketë persona që nuk paguajnë, po ata që të cilët do të kenë probleme në një farë mënyrë në vim, por kushdo parën... që ka aplikuar, po, kushdo që ka aplikuar do t'i bëjë të tjetë ato bileta, nëse do të bëhet, do të pendohet që i ka blerë, ju e dini besoj si funksionon pastaj. Për shkak ajo që 30 euro shkon 3000 euro bileta. me 4 bileta e besoj e blej një makinë të mirë sportive. O, gap, por okay. Gjithsesi, por gjithsesi duhet shpresojmë, duhet nuk e di, besoj. Numri i lartë i biletave besoj aplikimeve. Federatat kanë biletat? Jo, këtu ka një lloj kontradikte, do ta quaja unë, një lloj kundërshtie mes veti për faktin se UEFA bënde me dije se ne kemi dorëzuar, kemi vënë në dispozicion 10.000 bileta për secilën federatë, por në një artikull të... Për çdo ndeshje apo në total? Jo, për çdo ndeshje, por në një artikull të publikuar nga FSHF që ka muaj, në fakt që ka dali, bëj me dije mes vargjeve që nuk ka asnjë bilet në dispozicion ose më saktë nuk ka asnjë lloj të drejte Federata Shqiptare e Futbollit në dhënien e biletave. Pra, gjithçka në rastin ton pa i parë stadiumet nga afër, por për shembull 50.000 kapaciteti të 50.000 do të shiten nga UEFA, paktën kështu okay. Është thënë nga Federata Shqiptare e Futbollit, edhe pse okay, gabaj, kundërshtime UEFA. Jemi limite në 60 sekonda po. 25 mars me Suedin. Në fakt orari nuk është vendosur, do të luhet në transfer me Suedin. Besoj është një gjetje, thimi niveli i Suedisë, edhe si një skuadër që nuk arriti do të siguronte Europianin, por krahasuar me nivelin e futbollit, por edhe me ne, besoj do të jetë një tregues shumë i mirë. Unë kam përmendur dhe në momentin që është përzgjedhur kjo miqësore ditën e djeshme, do të jetë një tregues i mirë i nivelit të kuqezimeve dhe natyrisht një parapërgatitje pozitive për kampionatin evropian. Energo Gava, shumë faleminderit. Faleminderit si bisedojmë me ty. Të dajmë më të mirë të sportit në Shqipëri, kështu që lutoj shumë që gjen kohë për të qenë në studio, pavarësisht gjithë kronikave dhe angazhimeve që ke në redaksinë e Euronews. Faleminderit shumë Gava.